Që ne kemi kërku botërisht përmes publikimeve, letrave, kërkesave tona që preferenca jonë e parë është koalicioni me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Po me ngul, po e di që s'po dojnë, po lem shta. Nusja s'po don më të jep. Pra, ne kemi thonë që preferenca jonë, që po thot, nëse e marrim, hajde po mundohena pra me marrë diskursin tonë me analizu. Na dhanë durt, kemi kërku, pra që nuse me pas Lidhjen Demokratike të Kosovës. Nusja s'po don. Po tash nusja nuk po don. Në anën tjetër, kemi provu me Nismën Social Demokrate. Po, pra, po aty, aty kemi has ja, në. Ja, se ki pas nuset mjaftushme. Ja, se ki pas, po, sa ata e kanë veç tre. E ki pas mungesë, e ki mungesë, e ki pas mungesë. Tash po kalojmë, tash po kalojmë jo, pak. Jo, ideja, nusi po mjaftushme. Po më dënu gjuhën në aty. Jo, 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 jo. Pe hekim këtë gjuhë, po esencën e kuptu. Ideja është që Duda Balje të mungoj ke prap. Duda Balje të mungoj ke prap. Edhe me Nismën Social-Demokrat. Nuk e tha, më fal, Ylli nuk e tha këtë gjë. Ylli tha nuk ka pas përpjekje edhe nuk jeni mundu fare me bo. Ti po thu, qyre, ajo çka thu Teo tjetër çka. Ti po thot bëni numrat për qeverinë.